Identifikohet Brenda Pakor, autori i atentatit të ndodhur mes ditën e të dielës në periferi të Shkodrës, ku mbeti i plagosur shefi i policisë bashkiake të Malsisë Madhe, Mentor Hasanaj, dhe babai i tij, Xhelal Hasanaj. Autori është 19 vjeçari nga Shkodra, Ilirian Hasanaj, dhe është shpallur në kërkim nga policia pasi nga provat e grumbulluara dyshohet se ka qenë ai që ka qelluar me armë zjarri në drejtim të automjetit me të cilin po udhëtonte 39 vjeçari Mentor Hasanaj bashkë me familjen. Policia ka gjetur 500 metra larg vendit të ngjarjes edhe motorin pa targa, skafandrën, si dhe sende të tjera që ka përdorur autori. Ndërkohë vazhdon të jetë në qendje të rëndë në Spitalin e Traumës në Tiranë 39 vjeçari Mentor Hasanaj, ndërsa gjendja e babait të tij në Spitalin e Shkodrës është e stabilizuar. Ilirian Hasanaj nuk ka lidhje familjare me shefin e policisë bashkiake të Malsisë Madhe, pavarësisht mbiemrit të njëjtë. Ai jeton me nënën e tij në lagjen Tepe në Shkodër, ndërsa i ati është emigrant. Policia e po e lidh ngjarjen me një konflikt të hershëm mes Mentor Hasanaj dhe babait të 19 vjeçarit. I ati i autorit atentatit ka qenë oficer kufiri. Forca të shumta policie po vjojnë kërkimet për gjetjen dhe arrestimin e të rriut.